Figura emblematike të Odobëj Danit vjen përmes monografisë Dokumente kujtime për jetime, shkruar nga Albert Xholi e Sulejman Basha, për veprimtarin që u rrëmbeu gjermanëve në shtator të vitit 1943, Radio Korçën, si dhe për djaloshin që mori në dorëzim Radio Tiranën në vitin e largët 1944. Nga ky personazh shkrimtari Ismail Kadare u frymëzua për të shkruar skenarin e filmit Radio Stacioni, për të cilin njëri prej autorve Albert Xholi thot se Kadare ka shtrembëruar të vërtetën dhe i ka dhënë asaj nota letrare. Skenari i Kadares ka dy gjëra. E para, ajo është trajtuar në mënyrë artistike, letrare, jo në mënyrë dokumentare, historike. Ajo që diskutohet shumë për Kadaren është sepse Todo ka përshkruar në mënyrë shumë të saktë ndoshkimet e tij, që menjëherë mbasi iku Gjermania, të gjithë ata që kanë bashkëpunuar dhe ishin pjesëtar të Radio Tiranës, erdhën vetëm në ulëtare për ta bënë funksion Radio Tiranën. Pra nuk u morën me forcë, nuk u morën, domethënë detyruar, siç përshkruhet në mënyrë artistike nga Ismail Kadare. Botimi sipas të birit të Odobëj Danit, Jovanit, tregon të vërteta të referuar fakteve historike. Duhet të rishikuar dhe historia e ngjarjeve kur u sillua Tirana, sepse ne i referohemi vetëm filmit apo librit të Ismail Kadares dhe jo ngjarjeve reale. Sipas autorve, libri është ndihmës për njohjen e brezave të rinj me figura të tilla dhe për t'i paraqitur opinionit publik ato që ndodhën në Radio Tirana gjatë betejës për kryeqytetin deri në ditët e para të çlirimit të vendit.